E di se qikat e kanë dhimtën ma ndryshe për prind, po djemt. Qa po më thu për djemt? Vallahi, për djemt tonë i du qift bre, për e gishtin dhem secili, që si që ky dhem, si që ky që jam aj trash, si ky që është, si ky, si ky, si ky, pa me këput dorën, sa ka t'jesish. Po, qashtu. E as njonin s'munesh unë. S'muj mi da hiq, a dhimtën këta ka ma shumë të pestin fëmijë. Qysh e ka emrin fëmija i? Bashkim. E ka, Bashkimin. I kam dhimtën se kur a shku ushtar, ka këcy mu la me një leqi. Edhe ka dëmtu unazën. Edhe a kanë 3 muj ditë në spital. E tash mankon pi unazve. E për qata dhimtën e kam ma të madhe, aty e kam zemën ma gonë. Menja gjithmonë të rrinë ma shumë. Po, kur jemi da fëmijën i ka pas ma të vëgjël edhe s'mu kanë da djemt. Jo, a? Ja, a, i kum da une. Ti do me thonë, ju ki thonë, delni nëpër shpijat juve, ma rahat. As kum pas fjalë pi nusve, as kum pas fjalë pi djemve, përveç nipet mu kanë përla për televizor. A i këtu nipat që përlohen, ashta përlohen për naj film. Për televizor. A në qëtë kanal, a në qëtë kanal, edhe djali i dytë, djali i dytë, fëmija i dytë. Aj me pa një dutë cingarës në aborr, dhe se kemi pas aborrin e vogël, po një hektar aborr. Një dutë cingarës me pa në aborr, aj katru. Ju qorroftë Zoti, s'pe shihni aborrin qysh a ba, ma në anun edhe dola tup, sa i dava fëmijën pi televizionit. Edhe dola tup, kur dola, pa thët, që e pa mledh duqat cingarve edhe letat së kezve, se kemi pas shitorën të dyrt, e kush bikën e për dyrt tonët, nëpër aborr, fëmija i qiqin letër të së kezve, e i mbledhshin. Qaq vesvese jeni konë atëherë, do me thonë e keni këqyrë pastërtin maksimum. Ma një kash sa gjetë në aborr tonën, a pa të kallzoj, duqet të cingarës, kush e pikë duhanin, këshicët mitja a, po. të mitja a. A se ka pikë kush veç burri. Veç burri. Veç burri. E çfarë menimi ki për vajzat sot, ose edhe djemt njëjtë, se tash janë barazia po, gjinore, pi thojnë, çfarë menimi ki për ndarjet që po ndodhin sot, se atëherë u konë me mësitni, desht e s'desht, je duh mu martu me qato ah, edhe... Që e... po dahen prej burrit, pe lajnë fëmijën, po pe marrin fëmijën, një javë baba, një javë nana, ai, kur shkon te nana, i zemër i kanë fëmijës për babën. Aja pe këqyr femna, ose mashkulli, cili pe bën atë priq, që pe dën damjen, nuk pa flas, callë për mashkull, për mashkull dhe për femën, cili pe bën damjen, pe nis damjen, ai pa hen gjynah me fëmijën e vetë. Pa do me bë damjen, mas Mas lind. Qashtu. Bënë damjen. Ja. Shkon te nana, zemra gan për babën. Shkon te baba, zemra gan për nanën. Nuk është knaqësi. Po ku nëjnë ja knaqësien kur shkon t'i merr fëmijën pi burrit, e me nej me fëmijë. Po ku nëjnë knaqësien burri me shku me marrë fëmijën pi gruës e me nej me fëmijë. Valla ma za ma keq që kemi prit. Sa atëherë e keni... Vallahi, atëherë qërë, tapall, shumë ku të ka dhonë nona baba që aty ki qu jetën. Desht e s'desht je duh me pranu që ato. A, që aty ki pranu, që aty ki qu jetën edhe ty besimi konë të paknaqta. Ju edhe me pa konë të paknaqta nuk është që keni guxu mu anku. Mas jemi konë paknaqta, se kemi shti menën te paknaqësia, po, kemi shti menën veç te knaqësia. Po. Kum këqyrë qysh me ba pasuni, kum këqyrë qysh me ba gjallni, qysh me ju shumu pasunien thmive. Po. E, në më pas kajtë zemra, më kaj kajtë për thmi që kukusun për këqyri. Po. Se për veti, jo, lukë, bre. Luka, për vallahi, gjynah. Kur ta gjetën burrin ty, a e gjete me mësitni a vetë? Uh, maj qikë ku hini. Po masi kem tu folë për mësitni. Une, une bi jam e Ratkocit. E Ratkocit. Ratkocit. Ratkoc. Po. Edhe mes jam e Kramavikit. Mm -hmm. Qëtu në kojshi kom dajtë. Bile ku jom konë në shpi t'vjetër, krejt ngat. Ngat as ko këtë kohë. Që, që, që. Kojshi? Kojshi. Po, një mahallë. Ja, një mahallë, ja, ata qetër fis, na qetër fis, po. na qetër mahallë, ata qetër mahallë. Se në mahallë dajve si mi martu. Jo, jo, normal. A din fis. Po, po, fis Po shpijet ngat, shpijet ngat. E sa vjet ke kur e, u martove? Sa vjet i pate? Kur jom feju, i kom pas 6 vjet, 5 vjet 6, s'kom ditë sen. Po. Unë në gjumë, ata më kanë feju n'odë. Unë në gjumë. E tana kur, kur të kallzun ty që je feju? Unë 5 vjet 6, burri 2 vjet mas meje. Aj, aj 3 vjet, 4 vjet, qashtu. Po. Pa i ban 4 vjet. Unë pa i ban 6 vjet, aj pa i ban 4 vjet, jemi feju. Kur ju martu, unë pa i ban 19 vjet ju martu, burri pa i ban 16 vjet. Ai ku ka kon ma i vogël, po m'duket. Ma i ri de? Po. Ma, ma i ri. A i ka pengu atina që ti je kon ma e re? Jo, ma e, ma e madhe me vjet. Çfarë? Jo, a? Ja, më ka dasht, i kum hup parasysh. A i keni qu mirë në mes veti? Shumë. Shumë e kemi qu mirë. E çka ka bo që ju e keni qu qaq mirë? Cili u kon çelësi i, i lidhjes juj? Se tash po e shoh se vazhdimisht qysh e thash edhe ma heret, po ndahen shumë. A keni menu që a ka nduru ma shumë përpara edhe... Unë vjehrrin e kum pas vjehrrin, e kum pas gjallë tej sa kum pas burrin shnosh. Dy vjet që më ka dek bu vjehrri, burri m'u ka smu. A vjehrrën e kum pas tej mas luftës. Tej mas luftës. Tej mas luftës vjehrrën e kum pas.